Nga 38 komuna sa ka Kosova në 21 prejtyre pritet të shkohet në balotaj, ndërsa 17 të tjera nuk do të ketë nevoj për balotaj si pas rezultateve preliminare të Komisionit Qëndror të Zgjedhjeve pasi që në këto komuna ka fitues. Prin lista serbe, ku në 9 komuna, kandidatet e saj kanë fituar bindshëm në komunat e banuara me serb, ndërsa nga partitë shqiptare, prin Partia Demokratike e Kosovës me 4 komunat të fituara, Mitrovicën e Jugut, Ferizajn, Skënderajn dhe Hanin e Elezit, e pasuar nga Lidhja Demokratike e Kosovës, e cila ka fituar pa balotaj komunën e Pes dhe atë të Lipjanit. AK-ja ka fituar në komunën e Deçanit dhe Suharekës, dirisa asnjë komunë nuk e ka fituar lëvizja vetëvendosje, e cilja tashmë ka humbur komunën e Mitrovicës që kishte udhëhequr deri më tash. Ndërsa në Prishtinë dhe Prizren, ku kishte fituar zgjedhjet e kaluara, lëvizja vetëvendosje shkon në balotaj me kandidatin e LDK-s në Prishtinë e PDK-s në Prizren. Në balotaj do të shkojnë edhe komuna e Gjakovës, Gjilanit, Vitiz, Vushtris, Podujevës dhe komunat e tjera më të vogla. Deri më tash, asnjë deklarat nuk e ka dhënë kreu i lëvizjes vetëvendosje kryeministri Albin Kurti, pasi kjo parti nuk fitoi asnjë kandidat, por zyrtarët e saj kanë thënë se nuk ndjehen humbës, pasi që pothuaj në të gjitha komunat që do të shkojnë në balotaj prinë me përqindje. Paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa ka pranuar 21 ankesa në lidhje me procesin zgjedhor, ndërsa ende vazhdon afati për pranimin e ankesave.